Edhe pse në një moshë jo të retëshme, hapat e ti të shkathët që diktojnë edhe ritmin e kësaj interviste, reflektojnë më së miri shpirtin e ti artistik, më të gjallë se kur. Arti, që jeton me artin dhe prej artit. Po këtu tani çfarë ke arti? Ku kam lënë pikturën dhe lë aty. Tu i mbam punët, këtu është. Mbaj punën. Kjo është shpia jote? Ajo, jo, nuk është shpia ime, është një njeriu tim. Nga që është dhoma e praktisë është bosh, e shfridoj për pikturës. Se unë jam... A, dhe, thjeshtim e ke kështu si magazin? Që... Po, po, vedu thjesht atë për pikturës. Që është pja rënuar? është rënuar, komplet. Imagino, që... Po, për të punuar, punon këtu pikturën? Jo, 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 kam punoj të dhoma që kam ati. Punoj ati se i kam kushtet më komode më kështu. Ajo rënoj shumë. Sa punë mban këtu dhe? U kam rreth 7-10 punime i kam aty që i nxjerr. Dhe pastaj lëviz nga kjo pika lëviz nga këtu, jo, nga këtu i marr me biçikletë, më i nxjerr këtë lonali që ekspozoj. Ai lëviz me biçikletë. Me biçikletë i ekspozoj aty. Okej. Me ekspozimi deri mbar ditës. Jo çdo ditë, po zakonisht 3-4 ditë në javë, se merr me poroshi kur marr poroshi detyrim. Po nuk ke frikë se ti marrin këto pikturë? Jo, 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 nuk bëhet fjalë. Sa mbien familjar. Ah, okay. Nuk bëhet fjallë. Ne. Hop. Kjo është transporti jetë? Kjo është transporti që i marë, kam pikturë, to pikturë që shë këtu, pa? Edhe këto, se këto i hapa dje nga që mu lagëm pak, edhe do t'i lidhë një 5 minuta aty. I marë në bicikletë i kapë. Po. I marë që i ke pedonari aty i hapë. Po kështu magazine kishe të vështirë që t'kishe? Nuk më intereson kur e kam ambientin bosh, e kam njëri u tim, tha ja ku e kemë e shpizdoje. Këto ke pikturat, këto të lidurat? Ja një minut. Po, e në to, e shumë. Se ti di se si ti përdo. E po, e. Edhe këto të drurit? I vendosh, po. Dhe se i vendosh unë, më shumë mërzit. Këto? Me këto kam pak pun të një unë. Oke, se këto do t'i lidhesh? Do t'i lidhesh e i kam i kap në gazeta këto, do t'i lidhesh e i hapat dje nga që mu lagën. Nga që mu lagëm pak, da që dhe fik një atë, s'ka problem. Dheri atë, dheri më ande jetë. Pa. Ja, që po qo. Sa vita du bënë turi që shetë piktura në rrugë? 12 vjetë, nga shkurti 2012, kërë është viti 2012 për mua. Jetëm? Fjesht jetojmë. Po vetë ku jeton? Jam një... Nëse këtu fjetë magazinëm? Vetë jam lartë në Allijës, kam një dhomë atë. Dhe me qëra kuptohet. Jeton me qëra? Me qëra, që atë e që pas... Sa e ke qëra? Aty është një, diko, aty është një simbolik se të kam qëra në vjetër me 90.000 lekë të reja. 90.000 lekë të vjetër? 90.000 vjetër. Po pse ti nuk ke jetuar në Tiran? Po, këtu kam... Po bëjt 18 vjetë. Jam lushnjarë, lindur, rritur. A ke lindur në Lushnje? Në Lushnje, e lindur në Lushnje, rritur deri në moshën 28 vjeçare në Lushnje. I martuar me fëmijë? I martuar dikur, i divorcuar, po, me dy djem. I divorcuar? I divorcuar. A jetë janë gjëra që i ndodhin çdo njeriu, do ta marrim jetën si të vi, jo si që kërkojmë. Si që kërkojmë nuk e gjejmë kur. Po pse u divorcove? Them gati, ndodhin gjithë botën, po më shumë probleme si shqiptarë që jemi ne me këto mentalitete që kemi. Themi teka, femërore, zem, nuk e di se si dhe shumë, e fikë u kryo të sa qarje, sa krisje pa dushme, fillim një, dhe e sa arritë ato ose në plasarizjet më, a dhe kaq, u shkoj që të gjë. Sa fmi, sa vjeqë që pjenë, sa fmi? Atere, kur i vëtoj, vogli ka qenë 10 vjeqë, kaloj me tjema, sepse e përcakton ligji që dhe nga shmosh minore. I madhi, ishe 19, i madhi ndë një me mua, pastaj pan jetën e tyre normalisht se nuk mund të rrij satelit pas me. Po ti gjithmonë me këtë punë një marrë, ke shitur piktura në rrugë? Jo, këto 12 vite, vite të tjera jam marrë me çako, me informatikë, me këto, me...
Me informatik? Me informatik, është edhe përgjithshme, po me titri, me filma, me gjitha, shumë punoja me një porosit vogël, me thjesht jetoja, e këta është shkrinjë një. Ja, pritët një jetë. Do i lidhësh këtu dhe bicikletam? Ja, i sekund. Jo, do të zbres poshtë anë unë. A, i zbres poshtë në të në të në? Zbres poshtë bërë shumë e rëndë. Zbres poshtë... Po që mendojnë që e nditi divorcin? Shiko, apo janë sa probleme që unë nuk duhet të pronotojnë shumë, sepse është gjithmonë ajo privatësia, po pati ndërhyrje dhe që i themin e nga persona që nuk i takonin fare të ndërhyni, po ja që e bëm punën e vetë, e quen, kur kemi një shprej që kemi pat dikune, e quen ujnë në mullinë i armikut, e dhe ndodhi, e që ndodhi pasaj. E ke përjetuar divorce shumë? E, po normalisht, ato vitet e para shumë, sepse nuk është një me një njëri familjar, nuk është shaka divorce duke një, kemi vdekja të merë, po nuk njënë më bas vdekja, nuk e ti se ku ke qënë. Mi për divorci, je gjallë dhe mas divorci. Ta të dhëmë më shumë e një divorci? Go, më dhe që unë kam natyrë, jam përgjithsim, jam edhe përgjithsim, se jam jetoj vetëm dhe jam, kam qenë gjithme me tendencën e familjes. Familje e kam patë shenjë. Që është një dhime e madhe për mua që të shkathosh i familje një jurike, shkathuar dhe jetë në shdoj gjithë me kërë. Unë e kam njësur bisedën, nuk pritaj që të bëja hapjen e zakonshme në Real People, por sot do të kem Artin, ashtu i trasin shkurt. Artur Gushi do tjetë për të atreguar historinë e ti, se si një artist për 12 vite shtashmë shetë artin e ti në rrugë. Ka shumë pyetje, jo vetëm pjesë të profesionit, po edhe histori personale. Të vlerësosh vdekje ndoshta si më të letë se divorci, fletë shumë për përjetimin e artit pas problemeve familjare, që ka bëri që edhe dy djemët e ti të ndahen nga njëri tjetri. Mundësin për të krijuar një tjetër marrëdhënie ka përjashtuar tashmë, duke ju përkushtuar kështu plotësisht dashurisë së përditshme pikturave të ti. Djali vogël që ndroi me në? Normalisht, sepse atë ku ne u divorcuam, ishte në moshë 10 vjeçare. Po djali i madh që ndroi me ty? I madh që ndroi me mua disa vite. Pastaj pa jetën e sipër, pastaj me shkollën, me çdo gjitha, i më vonë pastaj kaloi çdo vite në. Po ti se vazhdove dot, nuk e vazhdove jetën tënde të martoshe? Jo, shikosh, vetëm këto nuk imponohet dot. Pse? Nuk ka imponim, shikoj, gjërat janë shpirtërore. Nëse si artisti përqeson në dyrëshë gjërës. Po, të e rëndoj... Lidhe me i njeri fjesht për të lidhu. E kuptaj. Po, do është lidhe me i njeri që të kaloj një jetë. Jetë normale, po edhe jetë edhe pak të bukur se... Qa ndodhi, ndodhi, mi, po këse nuk... Se nuk frëmëzohesh do të për arë, nuk pas. Nuk arrita ta gjeja, shiko, jashtë dësë i rëndu s'ka bërë kur atë gje. Nuk mund të bëjt do të. Po tani, takon në djemët o artit? Po, djemët po. Jo për ditë, se të thash, kam jetën e tyre, punë e tyre. Dyhe një avë, njëherë një avë, tërherë një avë, si pas moment, si pas kohën që kam ata. Të mështesin ata, kur shetë si këtura këtu? Ka, shiko, jo, nga anë financiare ata kam halët e tyre, po këtëm më shumë, shiko, mua më intereson mështetja nga anë shpirtërore më shumë. Nuk kam nevojë, shumë vetën time e përbaloj. Pa ta nga nalët e tyre, i vogli jeton me tjemën, e jema është pa punë, është një gjendje edhe jo shumë të keqo. Që që nuk ka se si, se me ato rroga, 400 euro që mera i, qa do... Po kjo, marrëdhënia me djemt i kam mirë. Kjo ka rëndësi? I kam padur dhe i kam mirë, i kam padur dhe i kam mirë. Tu qërë ke? Ato e njërë këto gjërat e punës. Gjërat e të mbajnë... Po e rapë? A në njërë në gjërë kur punojnë dhe njëherë. Okay. Përnoj në një herë sapër. Dhe, jetë është e pështirë. Ekonomia me ndonë që kanë ditë muar artë? Shko, kryesorja për një shqiptarës ekonomia. Ekonomia
se e i bari keq, që fillon mbini pari, po se shkullet, mbushet gjithë bache. Ekonomia është gjithmonë, jo për ne. Në përgjithsinë, në gjithë botën. Po ke ne ndikon më mirë, sepse ne nuk kemi dhjam. Nuk kemi një lloj garancie ekonomiku. Punojmë sot për sot. Po pse të mbeti e vetmja kjo punë për të nxjerë pikturat? Se ti pikturat për më tepër nuk i bën as në Kavales, ti ke... Çfarë përdor këto? Më ky është parket, më parket i zakonshëm që të tjerë bile copa të tilla njerëzit i hedhin. Parket i shtëpis. Parket shtëpie. Ti merr ato që hedhin njerëzit e tjerë. Jo, këto janë të blera, jo. Janë të blera të tjera, thonë. Janë të çdo gjë e blerë, jo nuk bëhet fjalë për ato blien. Po janë ne kanë fjalë që copa të vogla që njerëzit i hedhin dhe çfarë që duan. Unë i përdor, është një lloj ciklimi. Edhe marr një dratë, cili shkon e hedh dhe unë jap një vlerë. Ti jep një vlerë. Jap vlerë. E patë të vështirë në fillim, pse bëre këtë punë? Pse nuk bëre dot një punë tjetër? Po, e di se problemi mjaltit hidhi sa duash ujë, prap ngelet mjalt. Pasioni as nuk blihet as nuk shitet. Po nuk të hapën dot portat në një punë tjetër, provove, aplikove dikua. Kam provuar edhe brenda profesionit, po dhe jashtë profesionit tim. Po. Dhe thjesht më kam bajt me fjalë të bukura, shumica thoshin jo, mosha jo kjo, se një shqiptar të një gjë. Ne nuk shojmë nivelin, ne do gjejmë shojmë bazë moshës. Pse sa vjeqe tani? 62 vjeqe. 62? Po. U bëmë në 100. Jam moshatar me festivalin e këngës televizion. Jam 6 muaj më i madh në ata. 6 muaj më i madh se festivali, e? Bërë në dhjetorë në Porriks. Po. E kam datën time, sa e që arrujt i linje time, kujtoj festivalin. Se ka një rrata. Ka një gjëni. Po ti prej ke vendosur si pas rratët? Një thjesht po ti hap, po të ndimoj. Rrofsh, jo bën shumë mirë. Se bën mirë se më skupë. E patet vështirë ditën e parë? Dhe pse e nise ta bëje në parket pikturën? Dhe jo për shumë kavalet? Jo, në kavalet, shiko, kavalet është klasik, është i përbocëm, është shumë i bukur ka vlerën e vetë, por gjithmonë ka pak tendencë, nuk duhet bëj kurrë asgjë që ka bërë një tjetër. Duhet të krijoj identime dhe risi. Kjo krijoj një lloj risie dhe kjo më bëri mua që të mbijetoj me këtë. Të mbijetos? Që të mbijetoj. A shiko, thash, ta përmenda që një artist, shumica e artistëve se kave tregtar o artist. Pa, po të? Unë jam artist, nuk jam tregtar. Po artisti i mirë fjetë, një që punon vërtet për në artë, mbijeton. Njëta e luksit për ne artistët është si të shkosh e dëvish nga hëna brenda ditës. Është i pa mendusëm, i pa konceptusëm luksit. Po ne të zemi jetojmë në artistët kemi i gjë. Gjithmonë të nashemi me pak dhe ajo pak në përqenë. Në përqenë, sepse artisti nuk ka pretendim në kur. Një kam ide? Të 200 metrës. Ajë, një thash 200 metrës. Edhe shumë mirë. Edhe shumë mirë. Pra ndaj nuk ndërhyra, se thash në ndija njerë, tja jepje drejtë. Jo, ja, po, qiko, unë janë bërë si pikë rëfjuse këtu. Për njerë, zëpse vim pyesin. Tani u kam një lëvizje këtu tani. Po, e pse dhe ati e vendos? Po. Unë në të rrasë duhet të akuzdojmë për zhvatje prone. Kalarë policiat, ka ndaluar në njëherë të për zhvatje prone. Në fillim. Një zhvatje prone. Po, paguash taksa, po për taksa. Ka thënë nuk ka për artistët, jo. Nuk ka? Jo, absolutisht. A, po mirë. Nuk është e shkruar, po është një regullë ndërkombëtare që janë artistë, që janë jo tregtarë, artistë që merren me art, po? Merren me art, janë ka një statut veçantë, bile dhe vetë Erioni ka ardhur katakuar. Atë ka ardhur vetë Erioni? Po kjo e madhja ku duhet? E madhja te toka e Xhanun. E, te toka e Xhanun. Ke qelë si sol. Te toka e Xhanun. Aty ku t'kap ligji. Hajtë më që do bëjmë. Jetojmë. Se ke dhe këshu piktura hotë, a? Po. Maj nudot i përqenjë. Përqenjë nudot? Variati... Kure ke bërë nudën e parë? Variati e kështë... Nudën e parë ka bërë në 78 në lice. Në lices? Po. Nudën reale. Po reale pra, me modelin për parë? Model. Po. Ditën e parë, po më thoje, që dole dhe shite pikturat e tua, si e more vendimin?
Qua, thash, bëra fjesht, bëra një eksperiment, thash, provoj diçka, se isha në një periur, në një moment shumë vështirë dhe ekonomike, jo dhe ekonomike, po ekonomike e para. Ekonomike? Baza, ajo. Isha para fare në qëtë? Isha gati, qëni, në i katë fjive dhe e mbajmë në njerë, po. Ishte artin gjendje mbjetes? Më shumë saqë. Radikteti më shumë saqë. Isha në një, po që lëgaj që arrita në një didem për jetëm. Ja në një didem. Se me ndove dhe vetë vrasëm? Jo, atë se kam menduar kur, se natyra ime nuk e panon kur i gjithë se tjene për vetë vrasët do isha shduk me ka, por... Dhe qëfar aspektës? Qo dilem në një që nuk dije ku shkoj e më, ishe një... Se kur isha në mes Saharas, pas një rrub, vetë më rërë, gjithë ande edhe... Dhe kur të marë, zani i thoi që në Sahara i im deku, shty, sa do jetë. 10 kilometre do më dhe, thash, veku, vek. Edhe kryova këtë, më kryova ideja, thash, po pse nuk e përdoj e suri, i humbor jam në të rast. Qiko, se është pasioni gjithmonë, pasioni nuk se le. E dole këtu, filluar njeri po ndaloni, dhe au, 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 gjithë njeri që ndaloni, qikoni, u kryua një satisfakcion të njerit edhe. Gjithmonë në këtë vënd keqës? Në këtë, fillim ishe kam filluar të ceti i Ministrisë Rendit, aty, te cep aty me të parë, te alianca, ku ishe bar alianca këtu, aty këtu, me kryoha një trekën që Bermudës. Trekën që Bermudës i vogër. Kjo është trekën që jodhi Bermudës. Kjo është e fundit të një. Hajde t'i apim dhe këto edhe ulemi pastaj e bëjmë bisedën. Po, po, normale, normale. Shitja e pikturave në rrugët e qytetit pas problemeve financiare ishte një eksperiment i suksesshëm për artin, që ka shëndroj atë në një personazh të njohur për këdo që kalon nga pedonalia e Tiranës, shqiptar apo i huaj qoftaj. E mes tyre, ai analizon kush i preferon më shumë pikturat nudo. A, ky është variant i mondan. Ky është variant i stili frances. Stili frances? Me sjeta e vonët. Kush e cënë më shumë, stili frances apo? Shiko, kjo nudoja... Erotika. Preferencat janë të ndryshme, janë shumë të ndryshme. Kusht të shetë ty më shumë këtas? Nudot me heqë. Nudot dhe heqë, në? Vazhdojnë shqiptarët i duan nudot. Ne i duan shumë, ne jemi si povë me zetarë, jemi shumë të ndetë. kemi pasion. Në kemi në gjenë. Pa vasi që kemi gjenë, nuk e shprejnë, por e ndjenë. Je i vetë muar të jardu? Fizikisht po. Nësa shpirtër ishtë, jo, kam, shokë e miqë kam plotë. Të mungon që fizikisht e vetëm? Shiko, nevojë personale, nevojë personale, nuk mund të mohojmë se janë dhurë. Jo, flasë. Jemi krijesat Zotit, por... Flasë edhe për të bërë një bisedë në darkë. Një bisedë, darka që përshti. Ai momenti se gjithë tjetën unë jam këtu, lëviz, takojmë, shkojtë një kapet... Dhe e heshë mëndja. Dhe kam i natyrë, jam shumë social, si natyrë, bisedojmë dhe gjithë. Nuk e kam, vëshusha kam dhe gjithë. Por vjen ai moment ajo ora 10, 11, 12, që u kte shumë vërë, se nuk ka arti që pëtej shpejt, një mjë armit i gjumit. Punoj, prape në bësë me atë punë në time, por vetë një janë njëllet vetë një. Në dhonë ke vetë mure, nuk e prym njëri. Njëri, pryma ka nevoj për prym, nuk ka nevoj për mure. E shë bështirë, e shë bështirë. Me gjitha të lehu, thash, pasioni më bënë që ti harroj të. Bërë shumë pundje? Jo, këtu nuk ka asë njerë shumë punë. Që mu thoi, bëjë sa të bëshë, dije mora një, jo, këtu shqitin, unë mora një porosi dije. Për në fondë të muajtë, për finimin e muajtë që vjenë, nuk e kam e datë. Se të jabin porosi, për shumë, artje? Po, kërësisht për me në porosi. Procesi i druhe dhe këto ka një proces teknologjik që do të trajtuar dhe bërët të dhoma ku mënoj, ku jetoj. Nuk mund të bëshë këtu, që nga trajtimi se trajtojt njëra jo, sepse ka një lojë ndyre që nuk punon do të cime, trajtojt, pastrojt me, ka një lojë solucionja për sa parë. Trajtojt, bëhet gati për fund, për të e filloj vizatimi, dhe nga dajt, që është një proces, një portret i ti, për shumë do të pasën dy ditë. Dy ditë që të punosh një piktur? Nërë. Një portret, varianti grafik, që ka pat varianti në të, në sa njyra do më shumë, një malaj, një malaj, për sa në shumë sofistikohet, ajo, më ka njyra se ka proces e më zëllatë. Sa e shetë ti një piktur? Shiko, varë për shumë, shumë fillojnë për shumë nga 25-30 euro, po të flasim e euro. 25-30 euro? Ose 2500-3000 e lartë. E kuptaj. E lartë. Po i ke lënë euro se turistët blenë më shumë? Shiko, jo, nuk është problemi për turistët, bile ka shumë i gjaj turistët në sot, ku i them në euro, më thonë, sa ku thonë në lekë.
sepse ka një pjesë e mirë tani të bëjnë, i konvertojnë edhe mbajnë paran tonë. Kush vjen më shumë, shqiptarët apo të huaj? Po, me sa kam konstatuar këtu, kaq vite këtu, e thënë që shqiptarët jemi... Shqiptarët të vjen më shumë se të huaj? Në qindra komësi që vinë këtu, duke filluar nga Azia e largët, dhe në Kanada, e gjithë ande, Australi, gjithë ande e globit, po atëherë për mua, pa nacionalizëm, është shqiptari i parë në hartë. Çfarë blen atë shqiptari më shumë nga pikturat e tua? Preferencat janë nëmë të ndryshmet dhe sen që ka shqiptari ka ngritjen preferenca, nuk është që ka qenë. Se më përpare të qartë blindë? Ja, ka qenë, shiko, kemi qenë shumë patriarkal, ne donim artin, po donim atë artin klasik. Që s'ka qenë dikur artin realitit, socialit, se nuk duhet dili nga korniza, sepse edhe dojë di nuk dili e dotë. Nuk ishte çeshëm në zakit. Po tani çart porosisin më shumë. Ka porosi nga më ndryshme. U ka filluar te varianti klasik, te varianti skenik me ato bardhëzinë e fortë, si që janë këto variante të muzikalet që kemi saksin edhe kitarën spanjolle. Po nga portretet e huaja? Te portreti preferojnë, por se dhe huaj i marrë. Kë marrë më shumë? Celentano, Nën Tereza, Celentano. Nën Terezën dhe Celentano? Jo, marrë Charlie Chaplin, nga më të shqitru, i kam bërë në 10-10 variante. Mërtet? Po, Charlie, kanë jënë që blihet nga shqiptarët janë falsat e çati çat. Ka një perceptim për shembull që flasin nga masa që nëse ti shet në rrugë je një artist i dështuar. Jo, s'ka të bëjë. Nuk ka të. Çka po të dosh artin, historinë e artit botëror. Dash në pikturë, sidomos në aktim e këto, me lexoj dhe shumica e aktorëve të njohur në botë kanë dalë nga rruga. Duke filluar nga Fernandelli, nga Anton Quinn e tërë me radhë. Që s'kam pas lidhje fillimisht me artin fare. Arti real është arti i rrugës. A bëjnë pazar për pikturat e tua? Bëjnë. Bëjnë pazar? Normal, shiko, për klient, për ata që vinë, ata e marrin me dy kuptime, e marrin edhe në art, po në momentin që e blejnë, e quajnë mall. Është art, po e quajnë mall, dhe pse po e blejnë, do të zi para nga xhepi. Italianët e kanë theksuar shumë. Italianët e vinë 2-3 herë, vinë për dallë, shojnë, bëjnë të rëst. E ka shumë të këshuar. Që të bëjmë pazar? Në përgjithësi, lindorët, po, që të bëjmë pazar. Që të bëjmë pazar, pazar, sa që shtep. Po t'ishtë vetëm në Tiranë? Për qëndrimin e kam këtu, dalë edhe plazhe, edhe në Beharë, për shumë, Durësin e kam pikën tim. A, në verë shko në Durës, e? Durësin e kam pikën tim. Kam pikë e preferuar dhe pikë e mirë, po. Se ka dhe turist, edhe turinat më shumë në Durës, se sa në Tiranë. Më shumë. Jo, për është vetë, që edhe të huajt janë me elitarë në Durës. Se gjithë... Po ministrat kanë blerë në njërë, se kënë gjithë ministritë për të rëndo. Dhe ke deputetet dhe ca në punës normal, kam blerë, deputet, po kam blerë. Blendi i Klosi, ka arsë një klient, pare i zakoshëm, ka blerë të këturën, e ka marës, ka dhe ndekën, ka i mërtet? Po. Deputet, kam blerë, pak, shumë pak. Po, jo, ministra tje... Po, në i ministrë rendi? Ministrë rendi... Jo, apo se kanë qefardin? Jo, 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 nuk ka, jo direkt, po, në përmjet bodyguardi, sa i mirim ka blerë. Sajmiri, Sajmiri Tahiri të kam dhe. Po, po, dërgoj pa digardi. Një nga ata quna, sa bëjnë kaqe. Se ti ke parë të gjithë këtë të ndryshojnë. Sa qenë është një që është duhet jetë edhe sot, që është një nga sekretarët e Edi Ramës, një kolegu tim. A i ka mobiluar shpirën dhe punët e mi, ka bërë 10 piktura më njerë. Vërte? Po. Në përqeju, thash, në përqeju stili jutë, në thash. Gjenë të përbashta ti me Kryeministri Rama? Se dhe ai dikur ka shitur piktura. Ai un po them ka shitur piktura në rrugë. Jo, jo, në rrugë. Un po them në Beçan që një pjesë e mishit që jemi me di. Në muzeun e Lushnjës me Edi Ramën, datë mirë të zajnë, pandi Lenën e disa 7 veta ekip dhe një skulptor që sotin kanë ata, kemi punuar gati 3 muaj gjysmë në muzeun e Lushnjës, ku ka punuar periudhën lire, grafikën, se grafikën kanë bërë gjithmonë dhe mozaikun. Edi Rama me datë mirë të zajnë janë sot, kanë punuar një murale, është vetë sot muralja. Një fragment i marrë nga romani Lumi i Vdekur Jakob Zotës. Po ka dalë bukur, një murale shumë e madhe, 7 metrë. Interesante. Po kur me ndonë ti që kryon më shumë artisti? Kur është në vuajtë, apo kur është në lumë të rinë? Një popu sa më i vuajtë në tjetë, aqë më artistës. Aqë më artistës? Po. E kemë nduar ndë njëherë që të theshë në Lushnjë? Jo. Jo. Jo, kam në salgji për atë vend, sepse li jam lindur, rritur, dhe i moshën 25 vjetës, shoqërin, që nga shoqëria e kopshit, shoqëria e lagjit, e shkollës, e punës, një pjesë e mirë janë
Dhe në akoma aty, se pa, gjiko, pa mundësia, nuk mund të kthehen do të mesë, në qofë që mund arritë të kthehen, do kryoj një retro dhe shdo gjë që kam do më mbasë. Kse është dobet me ekonomi, nga anë ekonomike, është dobet. Po momenti më i bukur i jetës tënde? Se ma the momenti më të vështirë, po, më i bukur i. Gjiko, në momenti, gjiko, momenti bukur, pe jetë a martesa, jam përdo një një botë, po momenti më të bukur që kam kaluar dhe kam kaluar në deje emocionale dhe të gjitha është lindja e djalit parë. A, kur u bëre baba? Se që u bëra shpejt baba, 28 vjeqë, 25, 24 më ato, 25 lindi djalit parë, dhe ajo ishe një gëshin, një ime, edhe ke i bërë i mbredhë, qonët e lagjes aty, po, edhe ke i bërë të amam një mini dasëm, mini dasëm. Një artist i cili i shet pikturat e ti në rrugë, një artist që ka jetën e ti tashmë, se ti ke kalvari jetën të ndërë. Po. Ka pendesa? Shiko, pendesa ka shdo njëri, nuk për ka far, jetë, nuk ka jetë të ndërë për të pendesa. Shfar me ndonë ti që do kështë bëjnë ndërëshasë? Jo vetë mund, për do njëri në botë, me ndonë ka andër. E para është andërë, kur je i vogër, me ndonë ku si do rritës. E që do bësh, jenë në shkollë, thua, jetë pa figurë shkollë, dhe thua, ku do përfundoj që të shtetë. Ko, paka shumë në moshën e re, dhe nga moshën 20 vjetën e lushën, kam qenë, handrat e mje kam realizuar. Po një kam punuar bërna profesionit, kam marrë pjesën për ekspozita bashkë me tjerët, jemi ullur, me Ismail Kadaren, Drilera Golli, Vasco Reshin, Nasi Lerën, gjitha që janë ikonat e letërsisë, me montazë Dramin, që është jeton akoma, një nga skulptorët, më dhe që është dhe ka qenë pedagogu i vllajit tim, se vllajimi i madh ka marrë skulpturën. Ka qenë pedagogu i ty dhe kemi mbresa shumë të mira. Çmime kemi marrë për ekspozita. Dekord, po. Kishim një gjë ekspozitë, kishim dhe një gjë. Po mos të jeshtë kanë këtë pjesë. Pendese jote, si të do ishte. Një gjë që ti do doje ta bëje ta kishe bërë ndryshe. Po, në përgjithësi, jetën do të bëja ndryshe, nuk me ndohë. Se kam ndohë kur që unë do të dirje në rrugë, me ndohë që do krijoj një ekspozitë si gjithë tjetë, ose do isha diku, për shumë, me ndohë një periudë, nuk më realizua që të shkoja në Greqi për restaurator. Isha shumë, ajo që po shumë e bukur, dhe atëherë kishte ishte të ardhurat mira. E me do të shgënyre nga një person dhe nuk e realizua, atë e kam pas që të kisha e andrë që ta realizua, që isha restaurimi e shumë i bukur, të ikonat e këto për të në mërkisha. Kur ishe 20 vjetë, si e mendoje jetën të ndë 62 vjetë? Se ka menduar asë njerë se do dhe 62 vjetë. Sa? Se s'mon të konceptoj një 20 vjeçar si du jetë një 62 vjeçar. Po 20 vjeç si e me dojë. 20 vjeç që afro e shpak, po je prap, je matan lumis. Kama ka menduar këtë që si do që t'i një puna, unë me artë do me nësha të jetë. Ma. Po. Po, dhe më është realizuar. Qa i ke këselluar për se mon? Që artin mos ta kënë kur punë parë. Kanë dorë të dy, kanë dorë mirë, po i kam thënë porosi nga unë, kapë një profesione, të tregut, që i një tregu, në artë meroni për pasion, nëse do përfundoni më të njëse unë. Sepse ana shpirtërore në artë është shumë e lartë, po ama, kur vjen koha, vjen e i momenti se do hash vaktin, e harron artin, e pikon stomaku, që gjithë dhe thot stomaku, stop me artin, meru me mua. Që që ja lash për osi djeve, meroni me shdo gjithë artin bani për pasion, bani për hobi të dy të tretë. Son një profesion, jam një të tërë. Po ke në një frikë? Frikë për shfakë. Të di, njeri u ka frikë, ra? Kur nuk kam patë frikë në 97-ën, që ne unë vizja normalisht, lumët putëroni nga donim, dhe i bërë në në shpi, nuk besër se do kemë një frikë. Dhe drejtim frikës jam rebeli. Nuk e njo. Do thua shumë, thonë, nuk kam mundësi. Frikë, se nga vegja nuk e frikë? Jo, nuk kam, se që po, vedhe të kesh frikë. Mundur unë nga frika e madhe, se frika e madhe të vdesh më shpejt. Yes. Të vdesh. Unë falenderoj shumë Arti. Si që ke emrin. Falenderoj. Unë gjithë shumë. Ju tashmë vëndin e dini për nëse doni që merrni një pikturë nga Arti. Art Bushi, i cili gjendë gjithë mokësin në hyrje të pedonales, Prime Ministri Sereni. Unë fakt, kam bërë një bisedë për cilën edhe kam reflektuar, po edhe kam shijuar, sepse rrallë gjem personazhe si puna e artit që t'jenë shumë vërtet edhe të drejt për drejt dhe të flasin pa dureza. Për ti që jemi gjithmonë që ta bëjmë në Real People. Ju falenderoj shumë që ishit edhe sot me mua. Ne ndërkohë miq do takohemi përsëri të shtunën që vjen. Mos harroni, ritransmetimi është gjithmonë të enjtën në mbrëmje në orën 11:30.
por të shtunën e kemi ditën e premierës tonë në orën 18:00. Kështu që ju uroj një fundjavë të këndshme, takohemi shtunën që vjen. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.